është e qartë që Erion Velejë është kapur duke vjedhur. S'ka asnjë dyshim me këtë. Është kapur duke vjedhur. Nën drejtorat akuzuar dhe në hetim për korrupsion. Justifikimet e Velejit, këto lojrat, jo më thirën, jo do shkoj, jo do vete me një dosje, tani janë tipike të politikanëve të korruptuar. Janë bëhen për të shmangur thelbin, për të gënyer njerëzit. Tani kam varuar karriera politike e Erion Velejit pasaj, në një vënd normal, absolutisht po. Ska si dyshim. Por mos harojmë që aty u tha që Velejit nuk është asë në hetim. Nuk është asë në hetim. Thjesht do sritet si njëri që ka djeni. Velejit duhet ishte në burg. Duhet ishte në burg. Nëse në Shqipëri do kishte drejtësi. Duhet ishte në burg. Fatkeqësisht nuk është në burg, sepse s'ka drejtësi. Të paktën deri më sot nuk ka drejtësi. Ka pritshmëri për spakun, po deri më sot nuk ka drejtësi. Edhe emri i Velejit në dosjet nuk përmendet. Shkruhet kryetari bashkisë, titullari i institucionit. Nuk thuhet emër mbi emër. Tani mjafton të dëgjosh shpërgjimet që vetë spaku ka nxjerr, ku punonjësja e kompanisë 5D thotë që ky hoteli, ai përgjimi që ju nxorrët, edhe në fakt ishit të vetmit që nxorrët, ku ajo thotë, unë punoj për 600.000 lekë të qelpta, kurse ky hoteli këtu është i Velejit, po në fakt i Velejit, po në fakt ai nuk ka një hotel, ai ka disa hotele në bregdetin e Shqipërisë. Çështja është, çfarë presim? Presim që spaku të zvendësoj politikën, që do arrestojmë Velejin, do fusim në burg Velejin, do dënojmë Velejin dhe u zgjidhim problemet në Shqipëri. Unë nuk mësoj se është kështu. Dhe sikur të arrestojmë Velejin, Edi Rama, që është koka, Velejin nuk është shumë ndryshe nga Arben Ametaj. Mund të arrestojnë nesër Velejin, edhe mirë do bënin të arrestonin. Por politikisht, absolutisht ka rëndësi. Por nuk është zgjidhja. Zgjidhja është, duhet jetë politike, dhe duhet jetë, vjenë në përmjet një alternative, ose disa alternativave. Nuk do të flasë tani vetëm për alternativën që unë po kryoj. Por unë mendoj që çështja është politike, drejtësi duhet ketë. Velejit është i korruptuar, Velejit duhet jetë në burg. Po Velejit nuk është koka. Koka është Edi Rama. Dhe Edi Rama, ashtu si iku Sajmir Tahiri, iku Ametaj, iku Koka, Edi Rama është prapë aty. Dhe mund të ndodhë një të gjithë dhe me Velejin. Mos të mendojmë se do dënojmë Velejin edhe iku dhe Edi Rama. Drejtësi do ketë kur të preket dhe të hetohet Edi Rama. Ky është thelbi. Për ndryshe gënjejmë vetën kotë, kjo loja që mua më duket debati madhë, si do vej, ku do vej, nga do hy, s'ka si rëndësi. Velejit është i korruptuar, po nuk është koka. Velejit ka vepruar me urdhër të Edi Ramës. Dhe për llogaritë e Edi Ramës. Është vegël e Edi Ramës. Okej, dhe mos gënjejmë vetën kotë, se do iki, do arrestojmë Velejin dhe... Mbaron. Atëherë mund të themi që në Shqipëri ka drejtësi dhe luftohet realisht korrupsioni. A ka shenja që Rama e ka lëshuar përfundimisht Velejin në konceptin tënd? Dhe mund të ketë, unë nuk kam informacione, mund të ketë, dhe mund të ketë. Jo, informacione jo, por që janë, që është mendimi tënd për shumë? Se pati një moment që Rama tha, ujë të zi korrupsionit, kur u pyet për Velejin. Tani, deklarata e parë që bëri Rama në lidhje me Velejin, mua më duk si kur ishin dakord. Kur Velejit mbajti qëndrimin e parë, ku tha që edhe Rama, që lidhje ka Rama, si mund të kërkoni llogariu Ramës për korrupsionin e zëvendës kryeministrit, kështu që si nuk ka përgjegjësi Rama, ashtu nuk ka masun. Edhe reagimi me një shumë i Ramës u duk si kur ishin dakord, dhe më duk si mbështetje. Por nga nga tjetër, deklarate e fundit që bëri, plus më duket mund të jetë edhe që është tjesht duke përgatitur terenin. Po të shikonit gjithë njëzit e rëndësishëm të Edi Ramës, njëzit më të afrët me të, janë lëshuar pak nga Rama. Rama në një farë mënyre është dukur si kur ka përgatitur opinionin publik
për për heqjen edhe për largimin e tyre pasi para se ata të bëheshin bashkëpunëtorët e tij që tradhtuan edhe që ngrën molle kumba e dardha pas shpinës. Unë po dëgjoj me vëmendje në fakt në lidhje me nëse nuk e di nëse kishe një pyetje tjetër ylli, nuk do të ndërpres. Jo, pyetja tjetër që un kam është ti je politikan tani, ke krijuar një forcë tjetër të re politike. Supozojmë se ti je sekretar i Bashkisë Tiranës. Jo, pyetja ja bëj edhe Arlindit, cilin ka qenë kandidatët. Me këto ngjarje që ka ndodhur që ne po i themi këtu, dhe me gjitha perceptimet që janë, ti do kështë të ndërëgjën? Po, absolutisht, nuk ka si dyshim, kjo është një pyetje, absolutisht, tani unë duhet të marrë shkas në një pyetje që mu bëktu në fakt, në takimin që pata në Vlorë. Një djali i ri më pyetje, më sa agronë, sa dakor, ta ne kemi besim të ty, besojmë se ti e i ndershëm, po ti tha, si do sigurojsh që ministrat e tu nuk do vjedhin? Tani mua kjo pyetje në fakt mu duk naive, sepse, dhe unë ju prije të thash që ti mos më pyet mua, si do t'ja bëj unë nëse ministrat djedhin. Ti me thënë mos vjedhë, ti dhe mund me... Pastaj, ti më pyet drejt për drejt, thash unë, ti më pyet drejt për drejt, ti do vjedhësh apo s'do vjedhësh, unë se, nëse merë vesh kush do, që zvënd si im ka vjedhur, unë, ose jam totalisht i paft, ose qartësisht jam unë duke vjedhur. Se në rastin konkret, e kam marrë vesh gjithja ta vjedhnin, dhe ata nuk vidhin mënyrën klasike. Ata ishin, kishin, si që këni qojtër dhe ju aty në studio me drejt, ishin një organizat kriminale. Ska si dyshim që velia i e dinte që ata po vjedhin. Po ashtu si nuk ka si dyshim që Edi Rama e di që e rjen velia i. Jemi po okej. Okay. Dhe me këtë... Pra, velia i duhet të largohet të një nga detyra. Tani, qështja është, absolutisht duhet të largohet, absolutisht duhet të largohet, absolutisht. Tani, ajo që do të them është kjo, u diskutua aty në lidhje me sekuestrimin e parave, që absolutisht është një gjë e rëndësishme, me sekuestrimin e pronave, edhe me ashpërsimin e dënimeve. Tani, ne po kërkojmë, ne nuk duhet të arrijmë të parën, që është largimi i Erjon Veliaj, se mos harrojmë, njeriu që të cilit po i akuzohen dhe jetohen për korrupsion, 9 drejtora, është akoma në krye të Bashkisë Tiranës, vazhdon e vjedhë. Parat e Bashkisë Tiranës, parat tona, janë akoma, i vendos akoma ai, tendrat vazhdon i bën ai. Kështu që arritje e parë, edhe gjë e parë që do kërkojmë, është largimi i Erjon Veliajt, s'ka si dyshim. Përsa i takon pronave, që është një absolutisht një gjendje, ne duhet dim që sekuestrimi i pronave në Shqipëri nuk funksionon. Është një sekuestrim. E dini që të gjitha pronat që sekuestrohen vazhdojnë e menaxhohen nga familjarët e pronarëve të cilëve i janë sekuestruar pronat? E dini që inceneratori i Tiranës vazhdojnë e menaxhohet prej tyre dhe ata vazhdojnë e përfitojnë nga para tona? Se ky është fakt. Ata e kishin, nuk e kanë më nëpërmjet kompanisë offshore në Hollandë. Në mënyrë absurde, vijon si... Sikur mos kishë ndodhur asgjë. Sikur mos kishë ndodhur asgjë. Pra, spaku e ka... Pyetja tjetër që kisha unë, spaku e ka... Këtë korrupsion të latashëm dhe këtë, duke të e ka ndjekur në një mënyrë të tjilë, që kjo vion të jetë... Vion. Sot është këshu. Një pyetje të fundit ka më ngagron. Opozita do të protestoj ditën e nesme për të kërkuar dorëheqjen e Veliajt. Pyetje do të kemë dhe për kolegët tuaj. Në fakt, ti e ndarë nga opozita, ke ikur nga jo parti politike, drejta tende dhe ke krijojnë forcë tjetër. Por, pyetja dhe të vlerëshme edhe për Zotin Qori dhe për Sogon, a do të bashkoni u protest nesërme? Bëshë bërë një thirje që opozita të dalë aty, të bashkia? Tani, unë absolutisht e mbështes protestën e Partisë Demokratike, shumë mirë bënë që proteston, ka protestuar dhe erë tjetër. Kur unë kam qenë pjesë e Partisë Demokratike, kam protestuar gjdo protest që ata kanë cilë. Inflacion që vëtë këtë. Inflacion fjallës që vëtë këtë, po pëtjen, a do shkosh me të atje? Të ja përgjigje. Po të ja përgjigje. Okej, mo. Po të ja përgjigje, tani përsa duket edhe unë, nuk është mangë përgjigjen. Unë nuk jam më pjesë e asaj forcë politike. Jo, pa, aty proteston opozita, dhe ti mund të dalësh aty. Për shembul, nuk po them, unë edhe mund të dalë. Nuk po them, nuk kam asaj problem të falë. Unë po të isha, për shembul, kisha kohën e gjitha, të Arlind Qori, për shembul, kër i bën ato, edhe të opozita nesërë, i bën dhe bukur kë.
me të gjitha e këto, me... Unë jam pjesë... I shkruan gjera aty e të gjitha e bënë më... është me re, kjo demonstrimi, miri, se këta që... Si që bënë këta, më mirë mund të abenin, këta që janë njësër. Por, kjo prapë nuk e pengon njeri unë. Ajo është një demonstrimi opozitës, se po e te projën, dani, sigur jam unë profesor si forës politike dhe them... Po dhe mund të shkoj, Ylli. Po mund të shkoj. Edhe mund të shkoj. Po unë jam gjatë një procesi për ngritjen dhe krimin e një forëse të re politike. Dhe pjesmarja ime në një protest të thirur nga Partia Demokratike, që absolutisht është legjitime shumë mirë bën që proteston, mund të interpretohet dhe mund të shikohet si kur unë kam këthyrë mëndi, jam këthyrë të Partia Demokratike. Janë këto gjërat që... Okej, ma okej. Më bëjnë që mos të marrë pjesë, së asgjë tjetër, për protesta, për kundër velijej, të absolutisht shumë mirë bëjnë që protestojnë. Po dhe mund të shkoj, thjesht, po t'jap një argument, nuk kam asnjë kompleks. Jemi okej.